Tetova ishte sot një koqire e panajirit të punësimit, në të cilën morën pjesë punëdhënës dhe të papun nga ky rajon. Organizatori i këtij panajiri, Agjencia për Punësim, tashmë një kohë po organizon aktivitete të tilla nëpër qytete të ndryshme me qëllim të sensibilizimit të masave dhe strategjive institucionale për punësimin e qytetarëve të evidentuar si të papun. Këtu në Tetov për momentin marrin pjesë diku 27 firma. Janë mendoj subjekte juridike dhe ne shpresojmë se do të gjendet një gjuhë përbashkët mes punëdhënësve dhe atyre që kanë nevojë për punë, domethënë të papunë. Pikrisht kjo është qëllimi i agjencionit për punësim, që t'i takon këto dy grupe interesi që të krijon vende të punës. Në këtë panajir morën pjesë gjithse 27 kompani, në stendat e të cilave u prezentuan vizionet dhe planet e tyre për mundësinë e punësimit të gjithë atyre që posedojnë predispozita profesionale. Ky zaten ishte edhe një nga qëllimet themelore të panajirit, që të krijojë shanse të voliçme për të kontaktuar drejt për drejt punëdhënësit me personat që janë të interesuar për punësim. Ne jemi këtu pasi është një panajiri punësimit ku presim të vinë kandidat të cilët mund të punësojnë eventualisht në kompaninë tonë. Kemi çdo herë interes për kandidat, për të aplikantë të cilët kanë njohuri të mirë të gjuhës angleze, që kanë njohuri të programeve kompjuteristike si Microsoft Excel e kështu me radhë. Edhe gjithashtu edhe për zanatit të ndryshëm, të zanateve të ndryshëm, ashtu që ju voj apel krejtatine të cilët janë të interesuar për ndonjë angazhim eventualisht në punët, në projektet ne që i kemi jashtë, të hinë në webfaqen e ekologut, aty do e gjejnë e-mail adresën në Career Balkans, edhe le t'i dërgojnë CV-t e tyre bashkë me dokumente, diploma që i kanë, edhe mund të i thirim në një intervist që të shofëm andi për hapat e më të qeshme. Panajiret organizuar nga Agjencia për Punësim e Republikës së Maqedonisë kam patur një ehon të jashtë zakonshme të qytetarët, sidomos ata të papunësuarit, dhe kjo shprehet edhe me numrin e madh të vizitorve, prej gjithse 80.000 qytetarve, prej të cileve vetëm vitin e kaluar 3.000 persona kanë gjetur punë. Ky që po organizohet në Tetov është panajiri i tretë me radhë.